Ish shefi i shtabit të forcave të armatosura Gjemal Gjungshi pohon se Ministria e Mbrojtjes ka më shumë helikopter se sa shfaq në teren. Aktualisht forcat e armatosura kanë në dispozicion 22 helikopter, por nga 22 niveli i dëshmërisë është vetëm 3. Një helikopter Kuger dhe dy helikopter të tjerë. Është i vetëm helikopter Kuger i cili përdor kovë e cila mban 2500 litra ujë. Të dy helikopterët e tjerë kanë një kapacitet prej 300 litrash. Por edhe pse ekzistojnë kaq shumë mjete fluturuese të cilat mund të shuanin zjarret që kanë përpirë prej ditësh vendin, ato nuk po përdoren sipas ish deputetit demokrat, pasi janë konsumuar. Gishtin akuzës e drejton nga ish ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka. Ish ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka ka përdor në mënyrë private, për interesa personale, partijake, asetet strategjike, si që janë helikopterët të forcave të armatosura, dhe janë konsumu dhe sigurtas të kësaj helikopterët janë jashtë gatishmërie, pra nuk fluturojnë dot. Demokratët i kërkojnë SPAK të hetojë ish ministren e mbrojtjes Olta Gjaçkën për kallëzimet e bëra duke paralajmëruar të tjera padi në adresë të saj. Kemi edhe fakte të tjera, cilat mund t'i bëj ndoshta edhe më vonë dhe më pas publike, abuzime të theksuara të shumë të rënda, të cilët sonë interesin kombëtar në lidhje me infrastrukturën ushtarake.